Qysh bre me marrë qafë qiken, me qu n'ortake në burë të moshun. Për nafaka bre gru. Ka bre ti njeri edhe kuvendi o dush me menu naj vejush, naj gru të lshune, e jo me marrë qiken qafë. Hajde se edhe bujari o djali mire. Sa menova shkoj në shkollë, e i gëzoj këta dy prind. Oh nanushi jem, o zemra jem, po çfarë fati paskum pas. Lule! Që që? Pse more? Pa e kur derën s'e kam mshel. O qikë! A, ti je qika e bujarit, a? Kisha dash me bisedu me ty diçka për familjen tane, po A kishe mujt nesër mu taku? Tutna flet rrethi e nuk po du me mërzit nanën teme. Burrat n'odë kanë vendos mi qu n'sitnin për ty. Çka i mërë të tonë? Po, po. Kjo punë s'bon? Jo, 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 jo. Na, vlla, mos u ngut herë. Mos u ngut herë. S'bohet, ama bash hiq nuk bohet. Po të kuptoj. E di që edhe ju jeni tu e kalu një situatë shumë të mërzitshme. Pse, ka e din ti? Që tash pe di pse ai po del ka pa na thonë kurgjo. O djali nanës, që u rrit. Ngoje dajën këto, ngam. Nuk kom çka të ngoj, o daj. Unë e gjallë, nuse aty në ortake nuk shkoj. Eh, t'i kisha pas prind gjallë. Nuk më kishin qu në ortake. Ish kon mirë sivjet mu pas feju. Se tani kur të nisë shkollën, ku me dita e presum na ajo atë nuse. Ku, bre, no. Pa ja nise, a? Eh, kja jetë. Kurrë ky insan rahat s'po bojke. Shyqyr që jena këtë njeri. E ishalla nuk është smut e nuk e gjon diçka, se na fik derën e shpisë. O Zot, o Zot, kur ta lesu më shpejt. E more Gëzim, se ç'duket ka shumë femna që e vujnë fatin e nanës tem. Sa mirë që nana jote të ka ty. Lule, kurkush në këtë jetë nuk kalon pa vujtje. Drit, Non, prit se shiko po dajën. vi, non, Drit, lëshoje këto. non, po ma hallall. Drita, daja këtu. E valla, qashtu mirë. Mirë është e me dalë, që ka me nejtë më aty. Po Besim, e di se për ty edhe për mesën tane ish kanë mirë. Po a e din ti se na ju kemi borxh grave se edhe ato kanë dhënë mund. O burrë, vendimi jonë u marr, për hajr të koftë mesa e Besimit e mos ta zgjasim ma shumë. Hajde, bab. Rri, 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 mos luj, mos luj bi. Oh, ha. Po mëson, a? Po, vëlla, po, po duhet me mësu. Mëso, mëso bija ime, sa të mujsh. Mëso e me mësim arrit që vetit t'ja krijojsh ardhmërinë tane të pamvarne. Moj men këto fjalë që po t'i thotë baba. Babush, faleminderit shumë për këto fjalë. Zoti t'shpërbleftë ty edhe nanës për këtë mundësi që ma keni jap m'u shkollu. Po bre bijë. Na me të përkrah sa të jem gjallë. Këto ta kom thonë edhe ma përpara. Po edhe ti nimoja vetes pak. Edhe kurrë n'jetë mos lejo që dikush me të ndiku n'jetën tane. Bëne jetën e pamvarne. Babë, çka ki? S'ti ka ndokush mirë diçka? Jo, jo. Mirë jam unë, mirë jam, veç pak i lodhun, se mirë jam. Babë, po du me bisedu diçka me ty. Po, çika jem. Fol shlirë, se gjithmonë kom me të ndëgju. Edhe dije këto që babën ki me pas krah gjithmonë. Sa të jem gjallë, babën ki me pas në krah tonin. Babë, para do dite më kanë thirrë në kuvend. Në kuvend? Po. E pse? Pse mu s'më ki thonë? S'e di, babë. Se me thonë drejtën, nuk po du as me bisedu për këtë punë. E le mo me pranu. He, ty të pastë baba të pastë. Me jetë gjatë të pastë baba. Se pasha babën, ajo punë nuk bëhet. E për qata të tha baba, grahi shkollës, grahi shkollës me s'e nal shkollën, aty është ardhmëria jote. Kam menu me shku ka daj do ditë. E zemrën po ma djeg nana. Me i thonë, nuk po muna. E mos me i thonë, po më doket që jam tu i bo padrejtësi. Nuk di, babë. Nuk di. Nuk di çka me thonë e çka me bo. Jo, jo. Me i thonë nuk bon hiq. Po, i kum bo unë do plane të mijat. Po a, ishalla është hajr. E çka është tu babë? E kum vendos, dojna me shit do toka këtu, e dojmë me ardhë edhe na në sheher. Nuk jetohet mo këtu pasha babën. Shpirtin qitu ma kanë pru me do zakone, me do tradita. Tokat. Qysh more? Tokat e babgjyshit. Ku, ku, e zez dita. Qysh more, a paska ardhë puna mi shit tokat, a? Ja, puna ka ka shumë keq. Bujari nuk i shet tokat pa kon ni problem i madh. Të lutna, bënja dyqysh. Qat jetë nuk po du me përjetu. S'po hiqë ma mirë. Ja, ja, s'ban m'u kthy. S'ban m'u kthy. Duhet me këqyr çfarë problemi është. Nanosh, hajde. Hajde Fisnike se bash për ty kem tu fol. Që që, për mu, hajre, doft. Që që kem do bukë se që sa dhe s'pan që është Faleminderit, Nanosh. Tash kallzom çka ke tu folë për mu. Po, po, për ty kem tu fol, po, a din çka? Pe lom na çikën me të ha bukë rahat, ha bukë shlirë ti, bija jo. Se edhe unë nuk është që nuk jom ont. Po hajde dalëm unë ti e... O njeri, se po m'nin qika, Allahile, çfarë problemi ko? Se që do ditë ko gjanë siklet je. Jo, bre s'kom kurgjo, sa herë të kum thonë, mos i boj dertet. Hiq, ti mos boj dertet, këtë, është shumë mirë jam. Po, hajde shkojmë se... Po e shpia madhe, a i një kësajde? Po, po, a mujte o vlo? Erdha ka dale. Ah, kesh të trolli poshtë pak, e u takova me do mjeshtër. Thash mu isha si vjetë me nisë qatë shpi. Ha, edhe ti, fort kryengriti je. Po çfarë shpije, çfarë trolli, po hajde him mrena, hajde. Ja, s'po him, s'po him mrena. Po. Qe po ulem së për jashtë, ku ka mirë. Hajde ulem. Ku bre, qysh s'mujta me marrë vesh? Qa ken tu folë për mu me Lulën? Diçka ka këtu. O, a erdha? Po shyqyr që e dite udhën. Po e din kur je dalë ti njeri. Hajt bre gru se ma mirë e ki vetën, pasi e u studio dhe me hizmetin tama. A di shka, kishe bo mirë me ma pru do ujë. Ani, ani, që me njëra? Vallahi edhe ti boll i çuditshëm je. Unë mërzita ton ditën vetën, ti e bo llaf hizmetin. A, faleminderit. A p'i sheh si ma mirë e pate vetën? Jo, valla s'po rrihet vetën. Tu menu, tu menu, tu ka pesh, po që. Po çka ki bre gru? Po ti njeri që të punën e djalit. Që kjo punë po muna? Që kjo? Po hajt bre gru se shere o ngat. Edhe me banu atje vjen shpesh. Po çka me bo mi pa nis për ushtar, se në fakultet. Ej. Uh, jo ishalla se presën a dit me nis për ushtar. Po ishalla bohet mirë, ose ik djali jashtë. Hajt moj gru, mos, mos i shti vetit idhnim. Po, po, ishalla bohet mirë. Po se di, kur të merr vesh qysh e kena arrit. Shumë që, po të një ka vjetë. Po i motër. A munesh me dhonë pak ujë bre se jam tu marrë rrugë e jam begi shumë është për ujë. Qe, me njëherë ta pi. Doj? Po doj? A po del për jashtë se ka ardhë një musafir? Që, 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 pa hajde, hajde. Që, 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 që. Duhet jo ljanë. Po ka knejte, shka e si. Hoxhë Besim, ti këtu a? Po këtu, vëlla. Faleminderit. Boft mirë. Jo, a jeni mirë? Mirë, mirë. Hajde, hajde, ulu se, ulmi pak se, me thonë drejtën, type po ka, me ka në dy, tri llofe me i ndrru. Kjo mesa jem tonë ditën me punë shpijës, po nuk nalet heq, one këto me ka një ma betë së pe bëj. O, po bre, po, po, secili bre me halle me dertet veta. Po ta punë pak dhe në shehër, i kryva do punë të fakultetit. Që që. Po i drejt, e shko me dojës do bërë që ka qëllu, si ka ka konë djali për rrugë, është onë tu. Faleminderit shumë, shumë faleminderit motër. Se me batë ka qëllu. Eca, faleminderit shumë se tash po shkoj drejt në shtëpi. Ditën e mirë. Po po shumë për mirë. Po largimi shumë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Po e nanosh. Po, këse? Po qysh je? Qysh e kalove ditën sot? Po mirë, jam mirë. Qështu, me punë shpis, mo? Po ti a jonë, buka është gati. Jo, non, jo. Veç erdha pak me pushu se i kam do punë kom me dalë deri në mall. Po do bre non, ja pse qysh je lodh, shehri larg. O e di bre non, e di larg, po ishalla fundin e kena të mirë. Ani? E, po vëna e kanë të njofshëm, a. Qa kish në atë sheher, a? O jo, i non, kërkon nuk e posh, po, po shehri si sheher, bre non. Sa njeri, çfarë jetë dinamike, aj zot runa. Ani pusho pro pak. Shko te dhoma e je ma rahat. Hajt. Jo, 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 non. Jo, hiç s'po pushoj se s'kom qare pa dalë me kry qatë punë. Jo, more çfarë ti ku po don? Ku po don me shku? Ti a pi sheh që ti rri besa s'ka ro. Oj, non, nuk kam qare pa dalë dej te katuni tjetër, se është edhe një studente. E du të m'ja kallzu pak do punë të fakultetit. Po, te diçka nuk je mirë. Jo, more mirë jam. Veç po mërzitna dej po kthehesh ti. Ai bre non. Po dej të kryhet ky fakultet. Kogja kohë don. E tash ti po don me munu vetën pej qitashtit a? Ai. Allah hile nëse ki diçka, kallzom nanushi jem. Po jo bre djali jem. Sa të kam ty unë s'kam çka mu mërzit, o djali jem. O nanushi jem. Ej, ha, hiq puna mirë nuk. Pse bre, çka u bo tashti? Paj, i hupi reni edhe vllazën e Lakut. Ku dul kjo mesele tash me shit tokën? Pa një marë n'dasht mi shit e shet. Besniki e ka vlla, le të lajmërohet a don mi marrë ajo. Qashtu o po, o baca Bashkim. Nuk ka puna veç te toka. Po e te po sot, vllazën Llaku u bo pikë e pes. Ku është bash nuk ka metë mo. Po qa me bo mërë Besim? Këtë dynja kështu e gjetëm, qështu pe lojmë. Duhet me ja bo, qysh bëhet? Se di vallaj. Ka mërzit boll Bujari po ishalla ndrron menen. Burra, a po më gani dalë me hecë mi pak ka fushat. Sa për atë puna e Besniku, vllau e ko, ja bojnë të qysh. Burra, mu më duhet me shku ka shpia. Si doni mu kthy, ka një kafe, se nëse jom bo marak për djalë. Për qëtë zotit dhashtë, se po dalim pak me hecë na po vazhdojnë. Hajde mirë meçi. Hajde, miru pofshim. Si doni, aty te shpia jo. Hajde të rritë në era, miru pofshim. Mirë mbeç. Edhe politika hiq mirë nuk ka. Që është ty ardhë puna që mos me pas kohë me marrë me familje, e le mo me vllaznillak. Jo, bre bac, jo, se ato lajmët, diçka do të me qitë aty. S'kanë tjetër punë ata, po Një problem tjetër me ka dolë, shumë ma i madh se ato politika. Pse çka ma keq? A mesa s'pe pranon martesën, a? O, jo, bre, jo, ato po, hala ma keq, besa. Djali i Agimit. Qa e kanë thirrë ushtarë? Jo, jo, ushtar, jo, po... Qysh mi kallzu Agimi djalit për nonën e vet. Djali para martesës se nuk ban pa i kallzu. Allah i le le atë punë, po hajde qo me hecëm. Jo, jo, nuk mujna me lanë. Unë aty jam konë kur o vendos kjo punë. Plus, amanet e kam. Qyre, aja punë a ka a shku. Edhe me këqyrë holl, holl, s'kanë çka i flasin djalit. Jo, jo, nuk ban. Nuk ban. Amaneti është amanet, e din ti. Unë po thom, s'kem çka me t'shprushën, harroj atë punë. Tash për tash, po, po para martesës, duhet me i kallzu patjetër. Hajtë se të shkon studime, e ku me ditë kur i vjen radha për martesë. Ane, ane, bëcë bashkim. Pe lojmë qështu është te, pe lojmë për ma vonë. Qyre, unë kisha tha, baba i vet, n'dashtë me folë, të folë me djalin. Po, a qohë më në të e hecëm, se këgja më të kom dalën për shpije, e në pret nej punë edhe neve. Të pa qangu, pe lojmë njerë. Hajde pra, qëmi më se pa. Hajde, një më pak. Po, pa, një më pak që të... Oh. E, loj ke bo, ti për jetë. E, pasha zotë nuk bon nga përgjë shumë. Trunin këgja kjellë të ki. E, e. E, more vëlla. Qështu kjo dynja? E kërkujt në fund. Pe jetojmë sa të mujmë me jetu si mas miri. Po, është shumë interesant puna e jetës, vlla. Po? Tash, kur po vi këto në katon, që ta runë, tash se pe një. Qaq fort ma knaq zemrën, është shumë ndjenje e mirë. He, Katër anë të botës me i kërku. Se nuk ka vend ma i mirë se vendi ku ki lindë. S'mun gjon vend ma të mirë. Edhe une ato pe përjetoj, vlla. A të kujtohet atë ditë se më ki përcjell deri te autobusi? Si sot. Prej asaj dite se jem dalë në shehër e deri në ditën e sodit, kurrë, me thonë një të vetmën andërr me e pa në shehër s'e kom pa. Krejt andrrat që i shoh, i shoh qësaj. Osht shumë interesante kjo. A din pse po keshna? Baba n'desë poshtë më pat thonë. Pe kur kanë dalë moti prej atij katunit që erdhën këtu, tha, u plaka e po du me dek, hala ni ondërr nuk e pash këtu, po veç gjithë atje në atë katunin ku jem le. A pe di tash se unë i pasna ngja babës. A po me gjasë po, shu. Erdh Lulja, erdh Lulja. Po, po, që po vjen. Hajde që i ka haqit. Gjithmonë gëzona kafet marrë i pisi i qetë po. kjo që i ka haqit. Faleminderit. Po unë është pak me juve, e ta bojna naj muhabet. Po me shumë kënaqësi që i ka babës. Na, dora të lumtë. Boftë mirë, babush. Dora të lumtë, edhe kafet i bën të mira. Të pastë baba. E, more babush, kush e kish menu që as gëzimin, as vlerën, mos me jau ditë studimin. Pse bre babë çka u ba puna juj? Ni shpi rob jeni çu peshë, po çka u kjo punë e juj Allahile? Kallxoj babës. Nana babë, nana. S'e di çka bën kur ta merr vesh këtë punë. E çka ka me bo bre aq? Çka ka me bo? Po kjo punë është për të mirën e krejtve. E more axhë, për femnat gjithë e bëni letë me i pranu situatat. Qyre çika babës. Ti këqyri punë tua e dertet tua. Mos e ki dert ti punë tjera, se punë tjera i din baba qysh i bon vetë. Një që të filxhan qaty. O vlla. Çka u bon tash? Qysh e ki këtë zakon ti? Gjithmonë kaherë ngutesh. Po rre bre burrë mos u ngut, se s'je as i pari, as i mrami. Edhe këto zakonet tona e ka një farë mesazhi. Krejt është puna e natalitetit. Axhë, e ata që nuk kanë fëmijë hiç, çka puna e natalitetit? Ma çka jeni tek, tradita, nataliteti, ajo, kjo, qyre vlo. Ti n'dash me ble tokën qëtu. Me ka krejt. Merre, bleje. Po që s'don unë një zgjidhje dikun duhet me bo. As nuk qyri mu traditë, as zakon. Se për mu, me rëndësi o kombi. Ama kjo kur po përmenet nataliteti, kjo po ma bon pak, po ma kthe menin. Vlla, ti e din shumë mirë se kurrë n'jetë fjalën nuk ta kom kthy. Po kësaj here nuk ban ndryshe. Se burrat n'odë kanë folë. Po, a? Bash kështu është. Heu. Edhe kjo odë e burrave. Hajde gru, ashtë si vera, se gjithmonë ja ke ditë renin. Jo më goja, thash që të nej them, ju bofshin mirë. O, mira gjithë, konat. Edhe bash mirë bone se dole pak. Edhe na i paske pru do pemë shishme, Se gjithë ditën ke met tu bo punë shpije. Leja ato punë ma se s'të hikin. Ti dhe mirë e ki. Mirë e ki po ça me bo. Shpija po don punë. Aga besnik. Lloj edhe unë 100 herë i kum thonë. Punë të shpis nuk kryhen kurrë. Po kjo s'di m'u nal. S'di m'u nal, hiç tu punu. E kom kunatën shumë punëtore. E që edhe ti vllau jem, kanjëherë m'u çu m'ia nimu ka pak. Nuk i shkon keq, ja. More, unë i kisha nimu. Po tani, me nimu është traditë. E s'po du m'u kthy te ato traditat e vjetra. Gruja punë të veta, burri punë të veta. E mirë, e ki. Po që... Është qështu bre fisnike. Fajet, fajet i ka edhe kunata se o ka të kqyrë shumë mirë që edhe mollën nuk la me qiru, po ta qiron. Pa i tybe, valla ta kisha qiru. E, vallahi, qa me bo. Mos lash zoti pa na fakt tonë. Valla edhe mu mos më lash zoti pa ty me gru. Amin inshallah, amin. Mm -hmm. Edhe gruja jeme, Bardha, të ka thonë, edhe unë po të thom, mos u mërzit, se bujari o shpi me zonë. Nuk është me rëndësi a janë shpi në zo a jo. Unë nuk po du me kalu jetën ortake. O daj, mos e në dajën, aja sigurisht del. O daj, e mos me dalë aja çka me bo une tani. Po hajt se kur të shkojsh ti, ndryshon hesapi. Qysh more ju kaq lehtë me bëni këtë punë. O daj, mos ta zgasim këtë punë shumë. Thash edhe një herë, mos e në dajën. Gam. Mos ta zgjasim këtë punë. Asaj edhe qika i shkon shkollë në sheher. Jetë një pak, mos u mërzit. Nga me se kismet në këto dy ditë, fjalën kemi qu. Po t'i kallzoj dajës, a don dasëm a jo? Dasma të takon, veç fol ti. Edhe dukat sa ka ajo, të bjen edhe ty. Unë nuk du kurgjë. Bëni çka doni. Ju keni vendos, ju e dini. Ani, ani se e di që ty, s'ta len kry, po që dajës do bukë që aty me çka ka qillu diçka. Jo, jo. Qa një goj bukë? Jo, jo, bukë, jo, se edhe Bardha mërzit vetun atje, e ta dim çka do mu bo me këtë çfarë pune. Po, po, a ke kismet këto dy ditë do t'ja qojmë fjalën, bujarit e edhe ti ma ba hallall se ka gjithë ku mundu. E pra me leje, e çka koft, hajr koft. O leje prej zotit të vakë. Besim për hajr për mesën. Hajr paç, bac. Për hajr Besim. U trashigofshin. Faleminderit Besnik. Po me thonë drejtën, Kogja pishman jam. Ajo mesë nuk po don hiç në rërtokë. Hajt se s'i dihet. Nashta e para çohet e del e i del nafaka edhe na kun asaj. Besnik, o kon mirë ti me i fol asaj kunatës tonë. S'ka çka rrin maj aty. Jo, jo, Besim kadale, se kjo punë nuk shkon bash qështu. Se as muhabeti nuk Nuk o kon kësisoj. Ajo me dal, veç mundet me dal në qoftë se e don vet. Besniku ka drejt. Ne nesër e thrrasim ato këtu edhe i tregojna. Ish kon mirë kjo punë m'u kry, se edhe mu m'u ka afru koha e m'duhet me hik për në sheher. Pa mirë për në sheher ti, mund me shku, po na duhet me marrë një vendim këtu. E atëherë, burra, po i pim qëto kafe, e unë nesër vi këtu me kunatën. O Lule! Lule! Ja, hiq, as kjo, as baba i vet në tokë bukës nuk janë. Tash mi bje do dru qaty. Po se hajri tyne jo, shkoj i marr vetë. Përshëndetje, sa mirë që t'u ke kthy. Përshëndetje, Lule. A vazhdojna me ecë, a po ulemi? Jo, jo, nuk po ulem, se më pa nana e nuk kam shumë kohë. E po mirë, Lule, po qysh të kaloi koha këtu pa mu? Mos vet, Gëzim, u dok i thatë ky vend pa ty. Po ti qysh kalove? Kur po fillojshin ligjëratat? Po mirë, mirë kalova, Lule, po u lodha boll. Edhe kena me pas pak problem punën e udhëtimit, po çka është e mira që jena bashkë edhe gjysa e të kestit. Lule, nuk mujta pa të pa pak. Mirë ke bo shumë, se edhe unë nuk jam mirë shkaku i nanës. Po bohet mirë, po ti mos ju daj mësimit, pa marrë parasysh çka bohet në familjen tane. Mirë, Gëzim, a shihem nesër, se më duhet m'u kthy, e mos ta mërzis nanën këto ditë. A ne, lojna në kohën e drekës? O, Gëzim, nuk e ki idenë sa keq jam. Nuk po muna me pa nanën n'sy. Nuk di ça me thonë, po meno pozitivisht se nuk i dihet jetës. E, çka shpirti ka? Kurrë nuk nalet. Kurrë nuk thotë u lodha, ose m'u anku diçka. E, Këto janë kalit shumë. Për to familja është tempull. Nuk dorëzohen kurrë. Çka nuk durojnë? Veç kur po menoj edhe urtakun me prit në shpi, mos vet për nanën. Po eci unë e mos ta la nanën vetë. E burra se kështu ju thonë, t'i krahoj kësaj pune, se mu më ka ardhë koha me ecë për shehër. Edhe baca Bojar, o ka do me shit tokën. E, për tokë, i kemi kallzu. Kurkush nuk guxon m'u përzi në farafis. Toka nuk shitet. Jo, jo, Besnik. Aj tokë me shit hiq. Po edhe fjalën, jo s'guxon me na kthy. Burra, unë plotësisht pajtoj me ju. Toka nuk ban m'u shit. Edhe fort mirë e keni ni kur i kom thonë vllaut tem, ko si është mush për pare, pik falë mos i kosha, tana paret ja dha. E tokën me shit as une nuk jom për atë punë. Venin me lshu nuk është mirë. Burra, unë e kom edhe një fjalë. Mirë është me folën krejt çka keni me folën. Edhe me thirr atë gruën e parë edhe u kry puna. Zor po m'vjen Besnik. Po kjo e dyta nuk është në razi me artake. Jo valla. Kurqysh nuk pa don me hi nër artake. Sa për qit punë, e lajmë qartë ne. Edhe kqyrim e gjajmë një nuse tjetër. O burrë, pa e të di ti çka je tu fol. Fjala është dhanë për ta. Nuk kthehet mbrapa mo. Po, po, fjala po, veç ti e ke ditë që në artaka. E këtu s'ka kthim. Vallai kisha thonë mi shty këtë muhabet. Ta shohim çka vendos ajo e para, apo rrin apo del a. Kjo punë kurrqysh nuk bëhet. Ajo n'dasht me nejt e ka venin e vet. Edhe qe besa Zotit hisen deri sa des. E ju burra, kqyrne, kryne këtë punë se edhe mu m'u ka afru koha më duhet m'u kthy në sheher. Për sot burra. Me kaq po përfundojmë. Nesër vazhdojmë prap, dita re, nafaka re, e ti Besim i di kushtet. E burra, mirë se keni ardhë. Sot dita re e nafaka re, ishalla me të mira keni ardhë. Mirë se të gjetëm, o bacë Bashkim. Ty të lumtë goja, bacë. Ditë e mirë koftë për ne, tonë. Po, ju burra, a mujt me pushu naj pak, a jo? Nal, nal, po burra mi thonë drejtën. Pra, deri vonë jam menu, për këtë mesën tem. Mos po i hin hak. Mos po hin gjynah me to. Me martu në rërë O Besim, mirë ish kon ti ata mos me detyru hiq. Se në qoftë se e detyroni ata, atëherë na mujmë i hin hak. Po, bre Besnik, po, qashtu është, po, familja e mirë, bre. Edhe këta burra e dinë, kush, kur neve vetë s'na ka për martesë. Aja e para, nuk ka çka rre bre aty mo, e re është. Ishalla don Zoti e i del nafaka edhe asajna. Nuk ka çka rre mo te bujori. Nëse mendoni ashtu, sillni muhabetin te ajo e para kur të vjen, Veç mos harroni se këtu pi shkelni zakonin. Qyre burra, muhabetin me ja çel bon. Po edhe ne duhet me pas kujdes që mos me shkel zakonin, sepse edhe aja ka drejt me vendosë vetë. Besa bes, edhe nuk ka mirë me shkel miqtë e vjetër. Ai bre bacë se s'ka çka bojnë ata. Jo, jo. Hiq nuk osht nevoja. Se ata burra i kena miq edhe miq të mirë që sa vjet. Zakoni edhe burrnia e ka fjalën. E po, mos ta bajmë kiamet këtë punë. Se edhe gruja e parë ka drejt me nejtë te çika vet. Po edhe kjo e dyta mundet me kqyrë si vjehrrë të vetën. Jo, jo. Edhe e para e re është. Thashë edhe ma herët, ajo duhet me dalë. Jo, jo. Kjo është punë që nuk bëhet. Këto nuk e ka reni burrnisë. Që besa mirë e ka baca Bashkim. Se Ka një kja e korit burrin. Besim, këtu janë edhe do rene. Po Besim. Nashta ma mirë është mi lonë këtë sitni. Se dhe mesa jote, është e re ka drejt ore burrë. Pse në ortake edhe burrë të moshum. Unë kam një propozim. Aja bija e Abazajve i kish dek burri. E nashta shumë ma drejt o me kqyr ato me zonë për bujorin. Edhe me thonë të vërtetën kjo mesa e Besimit shumë e re bre. Jo, jo, nuk ban hiç. Se ne kaj fjalën. Dhe mi thonë drejtën, edhe unë pe du bujarin për dhëndër. Kaq. Mirë Besim, veç burri në moshë, e mos me shku diçka mirë, ti e paç në qafë. E mo më ngu mu, e le atë n'sitni. Po, a dini çka? E lojmë për sot me kaq, e ti Besim shko e menjo mirë, e prapë na tubohem.